Kreu i Kuvendit Ilir Meta ka vlerësuar maksimalisht punën e qeverisë në 300 ditët e para të saj, duke i quajtur ato si 300 ditë që konfirmuan stabilitetin ekonomiko-financiar dhe sollën marrjen e statusit. Janë 300 ditë që kanë ndikuar në përforcimin e stabilitetit ekonomik dhe financiar të vendit, që ka qenë mjaft kritik në fillimet e kësaj qeverie, për shkak të një trashëgimie të vështirë dhe të një krize të gjatë. Lidhur me reformën administrativo-territoriale, ai e quan proces delikat dhe të gjerë, por që duhet vijuar, pasi si pas metës, vendi nuk mund të vazhdoj më të ketë kaq shumë bashki dhe komuna. Asnjëherë nuk do të dorëtërkitet reformë administrative territoriale, në asnjë rast, edhe atëherë kur mund bëjmë me konsensin plot opozitës, për këtë gjë kam qenë dhe mbetem gjithmonë i sigurt. Madje edhe opozita prandaj i kishte shmangur përgjegjësisë për të marrë pjesë në reformën administrative territoriale, sepse në këtë mënyrë ajo vetëm që nuk dëshiron të marrë përgjegjësi duke bërë një propozim konkret, sikurse i është kërkuar që në fillim të këtij procesi. Kriu i Kuvendit Meta nuk la pa komentuar bojkotin e opozitës në parlamentit. Vendi i opozitës është në parlament dhe ajo do të jetë gjithmonë e mirëpritur për të thënë fjalën e saj dhe për të marrë përgjegjësitë që takojnë për gjitha reformat që kanë bënë me vendin. Në lidhje me votat kundër që disa deputetë LSI-s po japin në komisionet parlamentare, Meta i ka cilësuar si ndjenja përgjegjësie për një çështje të caktuar. Dhe shpresoj që ky sezon i parakoshëm pushimesh për opozitën të marrë fund në shtator. Deklaratat krye parlamentari Ilir Meta i bëri pas një iftari të shtruar në Shkodër, ku ai mori pjesë bashkë me bashkëshorten e tij Monika.